الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد الله نفالندروي بريتي فالي لنديم كركوي دشموي سنو كي تاخون أدوري ما سكوت ما تدريت بروفة الله عز وجل دس محمد أشرف ضي درقوار إتي باتي هذا مشير الله تيوشين بيتان بفاميليا نتين بشوك إتي ذن بتجيث أتا تصيلة برسيلين متميرة ديري ديتان إكاميتت بعد الشمس نيمي دشمتار okullar se sot muslimant janë në një gjendje të rënd, apo më mirë themi dhe më thonë janë në një gjendje të nënshmuar, ku e shohmi se muslimant sot mes veti kanë armiqësi, kanë probleme, safet e tyre janë përqa, janë nda, edhe nuk ka unitet mes tyre. Pa dyshim se kjo e, apo i tëri ki problem vjen për arsye se muslimant janë largu prej fesë Allahut Azza wa Jall, krenaria e islamit tek ata ka humb, personaliteti i tyre si musliman ka fillu që shkrihet, mos ta kuptoj rancin e fesë Allahut Azza wa Jall edhe mos ta ndjejnë vet vetën e tyre në këtë tokë si krenar, karshi jo besimtarve edhe kresave tjera të Allahut Azza wa Jall. E pa dyshim se këtë dopsim apo kjo likështi shpirtërore muslimanve ko shkaqe, ko sebepe, e ne me lejnë Allah të zhvugjel do t'i paraqesmi disa pamje të kësaj dopsije shpirtërore të muslimanve, shkaqet sepse ka ardhë deri te kjo edhe si është ilaçi i saj. Një ndër pamjet e dopsis apo likështis shpirtërore të muslimanve është se sot apo është dëshprimi i mundësisë ndryshimit të gjendjes së muslimanëve. Ne sot jemi dëshmitar se kur u fletim muslimanëve sot për gjendjen e tyre, plot ta kthejnë edhe thojnë me disa thënie domethënë popullore se thesi i shkoçur nuk ka mundësi që të mbushet asnjëherë. Domethënë se ti sa herë që e mbush, nuk ka mundësi që të arrit apo që të mbushet, gjithmonë do të jetë i zbrast. Por e njëjta është edhe me gjendjen e muslimanëve. Sa herë ti domethënë që tentosh që të përmisosh gjendjen e muslimanve, nuk kam mundësi që ajo gjendje do më thonë që të ndryshohet. E kjo pa dyshim se është pesimizëm, edhe aludon do më thonë në shpirt liksin e një muslimanit, apo se shpirti i ti është dopsu, imani i ti do më thonë në kara. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem këtë mentalitet apo këtë personalitet e përshkruan shumë qartë me një hadith të ti, ku thot pejgamberi sallallahu alejhi vesellem se idha kale er rajulu halaka an-nasu, thot kur një njeri thot se u shkatruan njerëzit, thot pejgamberi sallallahu alejhi vesellem fe huwa ahlakuhum. Sipas Imam Nevevit, domethënë sipas këtij hadithi thot se kur një njeri thot se njerëzit janë shkatërru, atëherë thot pejgamberi Allahu azza wa jall se ai është më i shkatëruari. Kurse thot Imam Nevevit, fjala ahlakuhum, nëse i heka dëmë, po i heka domethënë ajo uja, i shtohet feta eja, fe huwa ahlakuhum, e ka thot kuptimin se ky njeri vetëm se i shkatëroj krejt musliman. Do më thonë se a njeri kur ka thonë se njerëzit janë shkatëru, a i vetëm se i ka shkatëru krejt krijesat apo krejt musliman, për arsye se nuk është gjendja reale ajo. Pra gjendja nuk është ashtu, kjo aludon në pesimizëm. E do më thonë për amiri Allah të subgjel këtë cilësi apo këtë mentalitet, këtë personalitet, e përshkuan shumë qartë, domethënë këtë hadith pejgamberit Allahut azza wa jall. Pra muslimani nuk duhet që të dëshpërohet dhe nuk duhet që të jetë pesimist, po duhet që ta luftojmë pesimizmin. Kjo është një ndër pamjet e cila shfaq tek ne edhe flitet, edhe kjo është shkak që plot për njerëzve të largohen prej thirrjes në fenë Allahut azza wa jall. Për arsye se ti kur thuhet se nuk ka mundësi që të ndryshohet asnjësen në shoqëri, nuk ka mundësi që të përmirësohet gjendja e muslimanëve, nuk ka mundësi atëherë të largohesh atë prej davetit, edhe nuk thirr të mirë edhe nuk ndalon nga e keqja, po tërhiqesh domethënë prej asaj, edhe i largohesh domethënë ti sipas te atij domit, apo domethënë mos arriqës qëllimit tan, edhe me atë domethënë i hub shumë të mira, edhe domethënë nuk ke mundësi mi largu shumë këshia domethënë prej shoqërisë së muslimanëve. Po ashtu pamje tjetër e likështis apo dobësisë së shpirtit të muslimanëve është se ne sot nuk i shikojmë ata që ndjenden mbi ne, po zakonisht i shikojmë ata të cilat ndjenden nën ne, domethënë poshtë neve. Qëllimi është domethënë se ti kur i shef ata që janë poshtë ty, ti domethënë tash i fal 12 rekate namaz. Ai i cili është poshtë ty domethënë nuk bën adhurime sikur se ti. E çka do thotë kjo? Kjo do thotë se ka mundësi që vetë ajo të tyn qejf edhe të ikish apo të largohesh domethënë adhurimeve të Allahut azhual. Atëherë ambicjet e tua do të binë,
Kur që ti kur shef ma lartë edhe të nton që me arrit kulmin, atere gjithmonë që ambicet e tua kanë me qenë matë larta, matë moja. Edhe atere ka me nxit, kjo ka me qenë një stimulus që ti sa më shumë të bash vebrat mira edhe të arrish do më thonë synimin tan edhe qëllimin tan. Mirë po gjithmonë ti nëse shikon poshtë, poshteje, atere dje se gjithmonë keme dështu. Qëllimi poshteje është qëllimi do më thonë i ambicjevi veprave. Nuk është do më thonë qëllimi asaj do më thonë në pasuris dunjozë. Se njeriu kur është në pyetje dunjoje duhet ta shikosh atë çka është poshtë te, mos i harrosh begatit Allahut të cilat i ka dhënë. Ti Allahut ka dhënë pasuri, e dikujt nuk i ka dhënë pasuri. Mos harro, mos i shiko gjithmonë pasanik, po shiko edhe ata të mundon të sjellin gjendën poshtë te, ose domethënë ata të sjellin janë smutë kështu me radhë. Që ta dish begatin Allahut azza wa jalla edhe ta falënderosh më tepër Allahun azza wa jalla. Kurse për sa i përket ambiceve, veprave, davetit, thirrjes, duhet gjithmonë të shikosh ata të sjellin janë larte e jo të më thonë të silat janë, të më thonë poshte. Poshtu të më thonë e me sot të shmitarë si muslimant nuk kanë mundësi që të prodhojnë asë një send. Gjithmonë e cila ata shka e bojnë muslimant ashtë imitimi ose marja të më thonë importi e jo eksporti. Pro shtetet muslimane sot edhe pse kanë pasuri, mirë po nuk kanë prodhim. E kjo është rezultat i asajna se ata nuk kanë ambicje. Nuk janë të interesum dhe më thonë që diçka të prodhojnë. Po ata vetëm se thjesht kanë pasuri edhe marin edhe armisht e fesë Allah të zëvqel e shfrizojnë këtë që të prodhojnë edhe të ashesin muslimarve e në përmjet mjetëve të atyre ta përhapin edhe kulturën edhe edukatën e tyre. Ndoshta Gjermani të ashet një kalem, një laps, mi për në përmjet asaj të ashton edhe dashurin ndaj Gjermanis. Të ashton dashurin dhe më thonë ndaj një shteti cili nuk është musliman. Pra një kalem ti ndoshta duket shumë e vogël, një plastikë e vogël. Mirë, por nëpërmjet asaj çtohet edhe dashuria ndaj atij shteti, më vonë edhe ndaj edukatës edhe kulturës së tyre, e më vonë domethënë edhe ndaj fesë së tyre. Kjo alo don domethënë si muslimant janë dopt në shpirtrat e tyre, janë të ligë rënja shpirtërore e muslimanëve domethënë është në një nivel domethënë që nuk duhet çet. Po ashtu pamje tjetër e kemi kur domethënë rënja shpirtërore e muslimanit e kemi do më thonë si kur dalin musliman prej vendeve të tyre, sidomos kur rrethja është musliman, edhe shkojnë ato vende ku nuk ka musliman, apo pak. Ata kur kthehen prej atyre vendeve, qofshin student apo qofshin punëtor, zakonisht i marrin edhe traditat, edhe kulturat, edhe edukatat të tyre, madje edhe veshjet e tyre. Do më thonë ai kulturën e ti e ndryshon, jetesën e ti e ndryshon, pamjen e ti fizike e ndryshon, veshjen e ti e ndryshon. Qëllimi jonë e si musliman është që ku shkojmë me një vend ta përhapmi islamin ton, ta përhapmi kulturën ton, edukatën ton, e jo të amor me atyre. Se cili komb e ko kulturën e vetë, se cila fe e ko fejën e vetë, moralin e vetë. Nëse ty shkojmë me një vend, mi marë të mirat e tyre, edhe këthe e shalë me të mirat, edhe me të këshijat e tyre, dije se ti jetë dështak, ke dështu. Ti pra e sjetë të këtë muslimant, një pomje cila nuk njife të kata. Vëse ti mi marë të mirat e tyre, ta mirësh teknologjin, ta mirësh arsimin, ta mirësh do me thonë atë që na kemi nevoj për ta, ti shkone i merë edhe veshjet e tyre, edhe kulturën e tyre, kur vjen tek ne, e përhap ti atë. Do me thonë ti merë edhe të qijet, edhe të mirat e të ligët. Ti nuk e në gjenë si musliman, mi balafaqu gjitha ato atë që e kanë, apo do me thonë nuk e në gjenë një vedijet ti ta marri që atë që ka duhet me marë, edhe me lonë atë që ka duhet me lonë. Ne si musliman, di se shka kemi nevoj që të marmi, edhe çdo se ne shka bie në kundërshtim me fenë Allahut, ne duhet që ta lojmi. E jo vetëm ne të bëjmë domethënë sikurse një vend i hapur i cili merr çdo send, thith, edhe më vonë domethënë aj, edhe e prish vetveten, pastaj edhe vjen tek muslimant edhe shet mend, se kështu duhet që qet muslimani i kulturuar, i edukuar, edhe pastaj jo që thret nat, po madje domethënë edhe i nxjerr njerëzit prej fesë Allahut azza wa jalla. Kjo e cila është edhe ka ndodhur tek ne. Domethënë deri gjë muslimant i kanë akuzuar se nuk shuna për shkolla, janë të paedukuar, janë prapambetur, kanë filluar që thrasin shkollim, në edukim, kanë se domethënë sipas atyre ta largojë femra hijabin e saj, edhe më domethënë ne civilizohemi dhe kulturohemi, e në fakt domethënë vetëm se neve na kanë shkatruar shoqëritë, edhe domethënë na kanë shkatruar edhe shtëpitë e tona. Po më tjetër ajo e cila është domethënë e cila aludon rënjen shpirtërore muslimanëve është se muslimanët sot nuk ndjehen krenor me fenë e tyre. Nuk ndjehen krenor domethënë apo siç e seka, është humb personaliteti i shpirtrave të tyre. Ai kur ja jep ti shembull shkon te me një vend ku ka alkool. Edhe ta servon dukush shoku i jot, shembull gjerman, edhe pse nuk ka shok, po puntor, shok pune.
Ta jep një alkohol, t'jep alkohol me pi, ti si musliman shka i thue. Zakonisht nuk i thu që unë jam musliman, e kam haram, që unë kam fe, ka ligje, ka kriteri, kam regula. Do i thuj jo se unë nuk e pijam, këton, ose kam problem me lukth, ose më dhe më koka, e kudim shka. Do më thonë, arsuetosh me arsuetime tjera, a më nuk e sjell si arsuetim, do më thonë fen tane, se t'vjen turp. Që ti mi thonë atina musliman, shka ndodh, atere frigohi se aj do t'konsideron ty se e fundamentalist, ose ekstremist, ose fanatist, e kështu më radhë. Do më thonë ti mos me pi alkoholin, mos me shku mas zinas, edhe mos me shku mas aromo e ti për ta një fanatik, fetar. A ti me pi alkohol, me shku me ta mjafestu vitin e ri, edhe mjafestu do më thonë krishtlinjën nuk ashtë problem, ti e do më thonë musliman i mirë, musliman që ne e dojmi, musliman do më thonë liberal, musliman liberal nuk ka, musliman janë musliman. Ne e cekëm gjithë si muslimani kur i hymë fejë komplet, ja ju helledhina amenu, utë kullu fisil mi kafe. Ojo që kini besuar, hynin fe komplet. Mos hyni të më thonë pjes. Mos u frigo prej personalitetit tanë. Nuk vjen turp me thonë jam shqiptar, apo? E ma gjithë nëse e merë pasaportin e Gjermanis, ose Zvicrës, atëherë ti nuk je shqiptar, atëherë ti e Gjerman. Mirë po, nuk vjen turp, thotë une vetën e njëj se jam shqiptar. Atë vjen turp me thonë, e përse ashtë kom, s'ka mu si mu krasu kombi me fenë, dvjen turp me thonë që unë jam musliman. Unë alkoholi nuk e pi. Pse? Se mu më ka ndalu zoti jem. Unë e kam këtë fe. Ti e ke fe në tane, unë e kam fe në time. Pse ti mu me më thonë jam fund... Unë jam ekstremist. Ku ka mundësi ti jo besimtar me dit shka ekstremizmi në fe? Ku ka mundësi? Kushta kam su ti këtë parim? Në islam ka regula. Di që kush e ekstrem edhe kush alabil. Ti nuk ka mundësi një jo musliman ose munafik me tarë dhe ty me të mësu me thonë valoj. Ti e ekstrem. Bema ti mu argument që unë jam ekstrem. Bëtë shkajt ekstrem. Bëtë shqitan, bëtë festan. E jo, si pas festim, unë nuk jam ekstrem. Unë jam i kapër për fentime. Unë e cek ka një rast, të sinë e cek do më thonë një thyrës. Tha se isha tha në Angli, edhe i ka rë rasti me taku do më thonën në Londër, me një vend, thot Gjilford, me një vend do më thonë në Londër, thot se e pranoj islamin një Angles. Edhe pas tre jave, kur e pranoj tha islamin, shkoj ka pas intervju do më thonë për punë. Edhe kur e kanë kuptu qendrës islame se ai ka më shku me kërku pun, kanë dalë ta kërkojnë, ta takojnë, edhe ti thonë që filan, kur shkojsh atje, mos i thuj se e ki pranu islamin, se atëre nuk ta japin punën. E kjo ka mundësi me ndodhe kundër ta ti me lanë fejnë Allah të zhujgjel. Mirë po ata, ka deri Allah, nuk kanë mundësi ta takojnë, dhe më thonë atë person. Edhe ai person shkon të puna e ti, të ka event, dhe më thonë, ku ka pas me shku për punë, edhe ndalat aty shef, dhe më thonë, plot njerëzi. Kret presin për punë. I vend rendi këty, edhe hin mrenda dhe i thot atyre se unë e kam pas emrin Rod. Tash e kam bë Omer. Kam qenë krishter, jam bë musliman. Unë du mi fal 5 kohët e namazit. Ditën e xhumoj, domethënë di se xhumoja, as xhumoj e kam fest, du domethënë me shku me fal xhumon e kështu me radh. Edhe ja tregon kret ato kisha i ka kërkuan edhe fon del. Pas një kohë lajmëron i thon o filan, ne të kemi pranuar ty në punë. Para syje se ti e njeri i cili ke parime. Ti ke mundësi me marën vendime. Ti e ki ndryshu fen, e ki ndryshu emrin, edhe ke mundësi të më thonë me marë edhe në punë këtë punë është të ne, ke mundësi të më thonë me marë ti vendime. Ne kemi nevoj për kësi loj punëtori. Para mëndone se si Allah Zëvëgjel e ka ngrit. Ti si musliman i shkret, babën musliman, nonën musliman, ketë babalar musliman, vetës i dojë musliman, kur i vjen, kur shkon për rëndim, shka banë, kur thoje shefi vallaj s'ka mundsi më fal, i thu ani, nosht. I fali kazat e shtëpia. Dikur ja nis kazat, dikur i len kret. Xhumon nuk vjen me fal hiç. Do më thonë që ti ki defekt. Të vjen turp mi thon, pse për rrezk. Allah subhanahu wa taala ta ka garantuar rrezkin tan. Ti nuk i tutesh Allahut me alonën punën, nuk i tutesh atij ai cili ta jep ti rrezkin i tutesh kujt krijesës. Edhe në fund nuk çmosh. Të nësë kam bereqete, nuk kam probleme, belate, sprove, s'pom dhe rogë, ku një shka. E po mirë, ti ki prish raportet me Zotin tanë, për me knash një krijes, ta mesh një furnizim në rësë, të cilën, a dhaj rësë që jëtë vjen për Allah, të zë gëgjel. A nuk ashtë turpë, turpë ashtë të tonë. Ku ashtë atëra e krenaria jote ti si musliman? Ku e në gjendë atë krenari? Që i thu në vetë është jam musliman, me gjoks. Nuk thot vesh me gjoks, na kemi nevojmë vepra. Ti ta praqish të më thonë atë islamin tanë. Kone e sahabëve radiallahum. Sahabët radiallahum e kanë gjithë vetën gjithmonë krenar. Nuk i kanë interesu para kujt del. A është emir, a është princ, a është kryetar, a është filan, a është halan.
Rast më të mirë kemi kur musliman kanë qenë luftë me persiant. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e dërgon ushtarët. Emiri i tyre ka qenë Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu kur kërkon Rustum, Ivan Rustum, udhëheci i persianëve, takohet me muslimant e dërgon një delegacion. Edhe delegacion ka qenë Umair, ka qenë Ribi'i ibn Amir, sahabi. Edhe shkon radhiyallahu anhu, shkojt me fol me Ivan Rustumin. Edhe kur shkojt me fol me Ivan Rustumin, hyn brenda. Hyn Ribi ibn Amir radhiyallahu anhu, edhe kur shkon tek ai i thot, Rustumi i thot, ju kush jeni? Për muslimant. Thot, çka doni ju? Thot, neve na ka dërgu Allah Azza wa Jall që ne t'i nxjerrmi njerëz prej adhurimit krejesave në adhurimin Allahut Azza wa Jall. Para mendone. Ribi ibn Amir, sahabi i thjesht, ushtari i thjesht, del para kujt? Para kryetarit persianëve. Edhe thot që ne e kemi këtë detyrë që Allahu neve na ka dhuruar që t'i nxjerrmi njerëzit prej adhurimit krejesave në adhurimin Allahut Azza wa Jall. Dalmi prej ngushtimit dunjos, ngjërsirë e dunjos. Ti largohemi zullumit të feve edhe të himin islamin Allah të suhet ku kanë të drejtësi. E shikon Rustumi, thot, kjo njëri bedevi. Ka alë pishkretin edhe pëm ka dhe mu për dunjo. Shka të full kjo njëri jem këton. Edhe i thot mirë, thot ju shka pritni, tha na e kemi premtimin Allahut. E cili është premtimi Allahut? Premtimi Allahut është që ne të thrasme njërësin të fe. Nëse e pranojmë, i lojmë. Nëse nuk e pranojmë, i luftojmë. Edhe ne jemi të premtumë që ne nëse vdesmi, Allah na jep xhenetin, kurse nëse mbetemi në tokë, ne të fitojmë. Atëherë i thot mirë Ivan Rusumi. Thot, unë do të këshillona me këshilltarët e mi, ta shoh se çka po thojnë. Thot, sa ditë ka nevojë? Thot, një ditë, dy. Thot, jo, thot, nuk e di sa. Thot, dëgjoj. Thot, neve na ka thonë pejgamberi Allahut Azza wa Jall më shumë se 3 ditë jo. Para mendoni, ti me shkuam i fol kryetarit. Mi fol Barack Obama shti, në Amerikë. Mi thonë se neve na ka dërgu pejgamberi Allahu të gjelë 3 ditë, ma shumë jo. S'tjopi ma shumë ma fatë. Edhe kur e shef të fola i kështu, fillon më lëkund. Edhe i thojnë këshiltarët e vetë, ja Ivan Rustum, shka kije? Thot, a për shef thot që po folë? Thot, qipi beson thot ti qenit? A për shef thot ka orë prej shkretines? Thot, lene thot mos ja shikoti veshin ati. Se të arab vesha dhe ngranja nuk kanë shumë rëndësi. Qëllimi asa të imbrojnë derat edhe imbrojnë fene vetë. Edhe i thonjë Ivan Rustum, a jetin me shkajtu folë. Thoj shikojnë fjallorin e ti. Merë në shikojnë historinë e arabve. Atere, thot Ivan Rustumi, pas disa ditve do më thonë keme me të adhonë, do më thonë lajmin. Para më ndone, Ribi ibn Amir shkonë. Edhe e cekin historian se kur ka shku Ribi ibn Amir ka hi me shpatën e vetë dhe me kafshën e vetë. Para mëndër mi në palat tash, shtopin e barë me shku ti me njën, me marë një magarë ose një kalia dhe me marë shpatën dhe me një mrenda. Edhe kur i kanë thonë, ata qërtori kanë thonë, shkaj, si ka mund si ti marë kështu? Ka thonë, une nuk kam kërku që të vite ju, ju keni kërku që të vite ju. Krenar, ju keni kërku, jo une, ju ma më keni kërku, une si duhi. Cekat se Ivan Rustumi, i ka marë, i ka nxerë për para, do më thonë, gjërat më të mira dunjos, ari, argent, ku e di unë shka, te pijet më të mira. Pse? Ta dopsoje shpirtërisht Ribi ibn Amir. Kur ti shofe ato begatit e dunjos, atere, do më thonë, të lishon pej në kërkesat e ti. Delegacionet e tona, kur shkojnë, do më thonë, këto parlamentarët e tonë, kështu ja u bëjnë. Që i dinë si janë teshën për dunjo, e morë një anëzirë, ndishka dhe ka një femën për para edhe, e arron poplin e vetë. Pasaj krejt planet e tyre, i qesi do më thonë praks. Kjo është traditë e vjetër, nuk është e re. E kanë përdor do më thonë edhe mushrikët më herët. Mirë po kur je musliman, kur e ngjen vetën krenar edhe shpirti jot nuk është dopsu, nuk ka mundësi do më thonë ti meron ato probleme, në ato sfida, edhe në ato sprova. Për këtë arsye, krenaria e muslimanit duhet të jetë nivelin më të lartë, duhet të jetë ajo do më thonë primare. Mos ta ndjen do më thonë vetën se është i nënçmuar. Poshtë në pamje tjetër, do më thonë, e dopsis apo rënje shpirtërore të muslimanëve është, do më thonë, dembelia prej thirrjes fesë Allahut Azza wa Jall, edhe përhapja e saj në dunjo. Ne sot si musliman në e ceka pak, do më thonë, ne arsyetohemi se islami, do më thonë, është shumë rënë, musliman shumë për etiketohen, akuzohen, nuk ka psil për davet, nuk ka mundësi për davet. Kjo është rënë, më thonë, kjo vetëm se argument ose arsyetim,
me atë do me thonë se ti iman jot është dopsu, ti shpirtërisht kera. Pra syj se daveti Allah zhjel nuk ka mundësi që të ndalet. Ma gjithë disa prej tyre largohen tërhiqen, krejtësisht, me arsyetime se është koha e fitneve. Kurse në kohën e fitneve, thonë se ma mira me njëtë në shpi, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ashtë e vërtet se pejgamberi Allah të zhjel ka thonë se ka marrë një kohë, kur pasuria ma mire muslimoni ka me qenë delet. Edhe ka mi marrë ato ka me shku në malë. Ka me shku në malë, ka me rejtë me to që ta ruhe fejnë e ti edhe ti i ke fitneve. Kja është e vërtet se ka marrë një kohë ashtu. Mirë po të parashtot pyqe se tash a e minin atë kohë. Na nuk e dimi, sa të fitnë të vinë një pas një. E ti nëse e merë këtë si argument, edhe të rhiqës krejtësish prej shëshqis musliman, dhe shkon malë dukon rrime arusha, shaki me botja gjë. Përvec se me nejtë me arusha dhe mu bo sikur se ato nuk imu si qëtë se me bo. Da vetë se në bandë tja që. Asë nuk ta shofin muslimat kajrit. Edhe kjo është arsyetim. Se nuk është e vërtet se kohët e fitness ato shtonë. Ka marrë kohë kur muslimoni me të vërtet ka me shkua që. Edhe që ta ruje fene vetë ka me dalë. Edhe ka miru do me thonë delet ka me qenë pasuri e ti. Vesh ta ruje fene Allah të sugjel. Mirë po, kjo nuk du që qëtë arsye jote që ti të largosh prej davetes edhe prej thirrjes mirë ndalimit nga e keqja prej muslimanëve. Kjo lodon si shpirti jot është i lisht, është i dopt. Edhe ti domethën shpirtnisht kera. Po ashtu pamje tjetër është marrja e disa ligjeve. Të cilat janë ligje njerëzore dhe bien ndesh me fenë Allahut azza wajel. Nuk e kam qëllim ligjen e komunikacionit. Se dukush mendon se semaforët është bidat. Semaforët janë bidat, nuk kanë lidhje kjo me fe. Madje feja nxit domethën në këtë, se kjo është rregullim i sistemit, domethën komunikacionit, kanë njerëzit kanë nevojë për këtë. Qëllimi është domethën ti më marr disa ligje ti e pshijot çka i don edhe i milon domethën ligjet e Allahut azza wajel. Edhe më domethën ti më kon i kënaqur ose thjesht i pëlqen ato ligje. Allah thot kamata haram ti e ban halal. Allah thot alkoholi haram ti e ban haram. Se ose shpirti ta don. Allah thot zinoja është haram ti shkon domethën e ban tu ban. Po vërtet ne themi se hy muslimani prej 14 vjet, 12 vjet, 13 vjet, domethën këto thon jo prej 18 vjet. Domethën i don ligjet e shkaj shpiki njerëzit ose jo besimtarve edhe i le ligjet e Allahut të gjithë. Kjo lodon se shpirti jot është dobësu, është i shkret. Ai shpirt ka nevojë për refresh. Mi bo do më thonë, mi dhon ti refresh shpirti tan, imani tan. Imani jo do më thonë në karo, ndosha edhe në zerë. Këto e vetëm se disa pamje, të cilat janë do më thonë, të cilat alodojnë do më thonë ramin shpirtërore të muslimanve. Pa dyshim se ka dhe shumë tjera. Mirë po, inshallah, herave tjera. Përse i përket shkaqeve, sepse ka arderi të kjo. I cekin ulemat se shkaqe do më thonë shkaqe të mbrenshme dhe shkaqe të jashme. Shkaqe të mbrenshme do më thonë ato shkaqe ku problemi është na vetë. E si shkak i parë i cekin do më thonë se është imani i dopt. Kur dopsot imani, atëre gjërat nuk i shef si duhet. Bardhën e shef zezën, zezën e shef bardhë. Ambicet bin, ambicet hipin vetëm sa atëre kur imani jot është i rrëq, është do më thonë lartë. Kur ki iman, sa ma shumë iman, ashtë ma shumë ki ambicje. Sa ma shumë ke iman, ashtë ma shumë e shef nurin Allahot ma mirë. Nuk ka mundësi një njëri që imani leko poshë me po ma mirë gjërës sa ti, s'ka mundësi. Inna ma yakhsha Allah min ibadi al-ulama. Thotë se Allahu i frikon kush ulemat. Ulemat pse i frikon? Para syve se ata shohin më mirë. Për këtë arsye kanë thënë se lefi se ulemat fitnat i shohin para se me ardh, kurse xahilat i shohin fitnat kur masi që kalojnë. Masi të kalojnë na kapen neve fitnat, thonë vallai fitnat që ka kon. A ulemat i shohin më herët. Kur folti me ulemat ta shpjegon për 100 vjet. A kur folti me xahilat atëherë ta shpjegon as ndoshta për një ditë. Madje ndoshta ka mundësi që shini do të thonë fitne. Pra imani sa më shumë që forcohet, aq më shumë shtohen ambicet. Sa më shumë që shtohen ambicet, aq më shumë domethënë largohet ai dembelizmi jot edhe ti punon më tepër për fenë Allahut edhe jep më tepër domethënë kontributin tan. Po ashtu shak tjetër është lënia e luftës në rrugt të Allahut azza wajel. Pejgamberi sa usam ka thonë se kur lihet lufta në rrugt të Allahut azza wajel, populli musliman ndëshmohen. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam terektumul jihad, e keni lënë domethën luftën rrugt të Allahut azza wajel. Kjo është arsyeja Allahu kam ju çu juve armik, edhe plus kam ju nënshmu, edhe kjo nuk ka mohe kjo gjendje deri kur, deri sa ju ktheheni te baza. Te ajo që e ka cek pejgamberi Allahut azza wajel. Por lënia e luftës rrugt të Allahut azza wajel është shkak i nënshmimit, parshmimit edhe ulës shpirtërore te musliman. Po ashtu arsyeja tjetër është friga. Friga prej sprovëve balafaqimeve ti kur ka bësh për fenë Allahut. Ti kur janë ismu fal, edhe pse ne elhamdulillah ka dukush që a fal më ardhë dukush më vonë. Mirë po kur janë ismu do më thonë më fal,
frigohet jo familja po mban presion, edhe pse vetë qëllojnë musliman, jo shoqëria, me li shumë mekran vallaj po më thojnë vehabist, po më thojnë terrorist, mi shkurtu pantollat po më thojnë ti ke dal po merr pare, me ndu hijabin po më thojnë vallaj ti po merr pare për hijab, keni ar ku i diun çka, domethënë tortura, sprova, sfida të ndryshme, e ti si musliman çka ban? Atëherë e largohesh, tërhiqesh, pse? Jo friga prej familjes, jo pe upi farefisin, jo pe upi familjen, pe upi babën, pe upi nonën. Jo nona s'po mlem, po qanë me morën e grujën, me morën me mbules. Edhe ka kësi rase, do më thonë, plët shka nga kalzojnë. Thot nana i me thot po qanë, po më thot jo është kemi morë grujën e shpilut, jo të mblu. A më thonë, nuk gotë nana në këtë rast. A i thot nana pi fol 5 vakt, ani si i fol. Edhe 100, mi pas fol, a i si duhet, 5 si duhet, a të të thoi kjo birjen mere me mbules, e jo pa mbules. Do më thonën, thjesht, kjo është frikë. Balafaqohesh me probleme, shakën me dolë në rrugë. Mos mendo se xheneti Allah të zgjel fitohet ashtu, pas provës ka xhenet. Alif lam mim e hasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yaftanun. A mendoan njerëzit se kanë më thonë un jam musliman, pa u sprovu, wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Ne kemi sprovu ata që kanë qenë më herët, kemi mi sprovu edhe ju që keni marrë më vonë. Që shivot imani jot, apo del shesh apo nuk po del shesh. Xheneti Allah nuk fitohet pas prova. Pa probleme. Allah ka me ta sprovu imanin tan. Me babën, me nonën, me familje, me shoqërit, me krejt. Dalën shesh se ti sa je besimtar edhe sa je sinqert me Allahun Azhajal. Po ashtu shkak tjetër është kur një musliman e ban një gabim, pastaj atë gabim e përgjithmon. Do të thonë ai e ban një gabim, ka gabu, ka dështuar me një çështje. Edhe ai mendon se ai gabim që e ka bërë tash ky njeri është dështat, fashin. Kjo është gabim, do më thonë, është i koncept i mendimit i gabushëm. Ti në rrasë nuk i mirë me një qështje, kjo nuk do thosë se ti me morë tash atë qështje me bo, do më thonë, me përgjithsu. Me bo, do më thonë, me thonë, se unë e valoj nuk jam i mirë. Ose e kondër, tha, e ban një vej për delë sukses, Allah qonë sukses, ti me ndonë se në krejt gjëra tash e i mirë, keme po suksesi, jo, më këtonë. Ti ndoshte i mirë në qasë qështje. Amo jo të më thonë edhe në qështje të më thonë në qera. Të këti kur i thu vetës dështak, ti vesh e shkatron vetën tane, e dopson shpetin tanë. Atëherë ti mendonë se nuk ke mundësi me bo asnjë khajr, asnjë të mira. Kjo është përkundra si ti dush me qenë gjithmonë optimist e jo pesimist. Nëse dështon me një sen, prap ngritu puno. Nëse dështon, prap ngritu puno. Suksesi nuk ka mundësi me arrit pa mos rëndë njëherë. Nuk ka mundësi gjithmonë me qenë i suksesshëm. Pa çetër kemi pas domethënën edhe dështime ndonjëherë njëjtë. Po ashtu shkak tjetër i dobësisë së shpirtrave të muslimanëve është domethënë pikpamja e tyre e ngushtë përse i përket historisë. Njerëz që nuk e njohin historinë islame, nuk e din kur musliman kanë fitu edhe kur kanë dështu. Nëse ti e mëson mirë historinë, kemë po domethënë se kur kanë qenë fort edhe kur kanë dështu musliman, ose thjesht nganjëherë domethënë i lidh çështjet me ndonjë ngjarje, qoftë ajo me kohë ose me vend. Ti na se tena shembull këtu ka pak musliman, pak punon për islam, tash ka thua tu vallaj për islam nuk punohet hiç. Ose muslimanët janë shumë dopt. E lidh çështjen me këtë vend, se këtu s'ka davet. Se nëse nuk ka këtu davet, kjo nuk do të thonë se në Qeravene nuk ka davet. Nëse këtu ka pak musliman, nuk do të thonë se në Qeravene ka pak musliman. Nëse muslimanët janë dopt, nuk do të thonë se muslimanët me një vend tjetër janë të fortë. Nëse këtu muslimanët do të thonë janë fukara, nuk do të thonë se muslimanët me një tjetër vend janë zengina. Ose thonë do të thonë që shkuan plesht, ata janë fal, kanë ditë Kur'an. Na tash kanë me të rritë nuk po din. E shame bo, tash na porrimi. Kretë musliman nuk din me lezu Kur'an. Jo, kjo është gabim, do më thonë kjo është pikpame e gabume, do më thonë koncept i gabushëm i të mendurit. Pra suj se qështje nuk lidhen kështu. Nëse ti e merë e lezon historin mirë, Keme po se musliman kanë pos kohra kërë janë konë shumë keq. Mirë po prap janë grit, kanë pos ambice, janë ka për fejnë allot. Shembol më të mire kemi në kone tatarve. Tatartë kur kanë hyrë në Bagdad, kanë bërë çorodi, kanë shkatëru krejt. 40 ditë muslimanët nuk kanë falë namaz me xhamot. 40 ditë. S'kan guxuar me dal prej dhomave tyre, prej shtëpive tyre. Çfarë zullon të madh që kanë bërë tatarët në Bagdad. Librat, cekat se lumi, Eufratia, Nili, apo cilë është domethënë në Bagdad, Tigri, e kanë marrë domethënën, librat i kanë hedhë krejt, i kanë hedhë bibliotekës, i kanë hedhë domethënë në lum. Edhe lumë e ka marrë ngjyrën do të thonë ngjyrave që kanë shkruar do të thonë librat. Para nosa zullum të madh sa libër, sa veprimtari e madhe, sa libra janë prish, sa musliman janë mbyt. Ai nuk para më 40 ditë kanë fal namaz me xhamat. Mirë, po prapse prap musliman janë ngrit. Prap janë ngrit, kanë vazhdu, kanë hec. Nuk janë dëshpëru.
Se me pasmeti ashtu i dëshpërum kishe mbetë, më thonë ashtu. Po ashtu në kohën e keramitve, shijave, rafidive të fllishve, keramite. Keramite ceka se vitin 318, atëra ata e kanë sunduën, do më thonën, lingjen e gadishullit arabik. Prisi i tyre, Ebu Tahir el Kirmiti, shkon Mekke, ditën e 8, do më thonë, Dhulhijhes, kur në haqë, shkon i mbyt haqjit. Shkon i mbyt haqjit, dhe sa cekët, nuk më kujto, do më thonë, akta, apo tjetër kush, e kanë marë, i kanë mbyt dhe i kanë shi, do më thonë, gjenazën të huj zemzem. Një periud gjatë nuk ka shpi huj zemzem, se era gjenazë ka ardhen. Çto do të thonë shkëtojnë xhallarët tonë se ne kemi vllazni, do prej tyre. I kanë marr, i kanë mbyt, do thonë i kanë shtin zemzem. Krejt. E kanë marr gurin e zi, edhe e kanë marr e kanë çu, do thonë lingjen e gallishullit arabik. 22 vjet e kanë mbajt atë. Muslimanët kanë pas mundësi me këtë gurin e zi, qape. Qape kanë mbetë mang pa gurzi. Edhe ato kanë bërë tavaf, kanë dashur me bëni qape atje. Sikurse sot inoni që doin me bëni domthonë qape atje. 22 vjet. Ashtu do thonë janë tallë muslimanët. Mirë, po pas nisë 2 viteve, elhamdulillah, Allah Zogjeri o ka mundësu që me marë, mi luftu edhe me këthi, do më thonë, krenarinë e muslimanve. Pra, thjesht nuk ka dëshprim, do shatë dështon, mirë, po dush, prap me vazhdu. Po ashtu në kohën e Betul Maqdisit, kur krishterët e kanë sundu atë. Një periudë sa gjatë s'kanë pas musliman mundësi, do më thonë, me dalën edhe mu falë, Betul Maqdis, asë gjumë, asë kur gjahic, i kanë nënçmu, i kanë torturu. Metodat mat liga, mat vlishta, të cilat i kanë përdorë ndëshkimit, torturimit i kanë përdorë ata. Kret metoda që kanë përdorë umetet e vjetra, edhe mat rejat i kanë përdorë të muslimant. I kanë marrë shtatë zonët, u a kanë hek fëmijët ashtu gjallë. Kokat e fëmijëve i kanë këput. I kanë marrë, i kanë hedhë prej mali, i kanë marrë, i kanë hedhë, domethënë gjallë ashtu. Këto të cilat sot thrasin tolerancë. Janë njëjtë, nuk kanë ndryshuar. Mendoj që në Afrikën e Mesme, njëjtë janë. Këta janë njerëzit. E këta, kur ashtu, do më thonë, natë gjendje muslimant nuk janë dëshpëru, edhe pse ashtu kanë pas tortura. Pse? Për arsye se e kanë ditë se premtimit Allahut janë qarta, janë sinqerta, janë drejta, kanë me armë lejnë Allahut. Allahu Zotë thotë, wala tehinu, wala tehzenu. Thotë, ojo musliman, as mos u likështoni, as mos u pikëlloni. Wa antum a'launa, se ju jeni më të lartë, in kuntum mu'minin, nëse ju jeni besimtar. Ti nëse je besimtar, dije se ti ke me ndje vetën krenar. A i sot ka nënshmu, mirë po ka mërë koha kur me lejnë Allah, ti ke me nënshmu. Edhe me të vërtit vjen koha, kur muslimat i përzojnë prej Betul Maqdis edhe i largojnë, do më thonë, prej aty, edhe sot e madhit ato e vajtojnë atë histori. Sa rodin e jupin, do më thonë, kur ka arë, kur i ka largu. Dhe i sa cekët ma vonë, kur mas i ka vdek, do më thonë, mas i peru, kur i ka në më prapë, kanë shku të evori Salahuddin Ayyubit, i kanë thonë qeo Salahuddin na prap u këthim. Këto nuk harrojnë, na muslimat harrojmi. Pra asuj se nemi, asuj popli do më thonë që harrojmë shpejt, pra asuj se fen tonë e kemi harru. Kër harron fen, harron Allahun. Kër harron Allahun, Allahut harron ty edhe e harron do më thonë ti edhe krejt, krejesat e Allahut azu gjen. Po ashtu do më thonë shak tjetër, e cilë ashtu do më thonë i dopsis muslimanve, ashtu do më thonë si që ceka, do më thonë ambicjet e tyre janë dvogla. Ose kjo është dokuri, ose ka mundësi me qenë edhe shkak sebeb. Muslimani kur synon diçka, nuk duhet me synu mu kon futbaler. Jam si Ronaldo. Kjo nuk është synim, nuk është ambicie. Kjo është ambicie, më nuk është e drejtë. Se ti nuk arrin kurrë si të bëhesh si Ronaldo. Kurrë nuk arrin. Muslimani nuk përfitojnë prej tij. Nuk është synim ti me thon po du më bëj si filan këngëtari, filan artisti. Që ata janë gjunaqtar, ata nuk duhesh mi marr si shembulltir ti. S'ka nevojë ti mi marr. Nëse është mbyjtje me marr ti një kafir, si shembull, merri një mjek, shaka ka zbulu diçka, ka shpik diçka, edhe thuaj se unë do bëna se do shpiki kët për muslimant. Ose merri muslimant, ulemat, bëna një dietar, bëna kështu kështu, ku diun shka. Tëna ambicie të larta. Nëse ti e merr një të lart, di se kemi arrit, ndoshta jo si ai, mirë po gjys kemi arrit me lejen e Allahut. Ali radiuallahu kur i tha njëri prej bijve të vet i tha, o prindim, tha unë dëshiroj tha ose i tha Ali radiuallahu, tha shka po do tha më kono birim. Tha po do më kon si ti babam. I tha Ali radiuallahu, i tha jo, tha jo si une. Tha ke dëshirë që të bëhesh si pejgamberi Allahut subhanehu ve teala. Se nëse e ke dëshirën që si të bëhesh si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kemi arrit më po sigurisht se Ali radiuallahu. Domethënë ti kur e synon 100 ndoshta nuk e arrit, ama deri në 60 ndoshta e arrit. E për me arrit ashtu duhet se synimet e tua ambicet me qenë të larta. Për arsye se nëse janë të larta atëherë ke mundësi mi ballafaqju këto problemet. Se nuk është lehtë me arrit atë çka e don. Ajo është rën. Ama ti për me arrit duhet me bëj sabër. Ti para mendone me një shkencëtar të jo besimtar, keni me pa se ata nuk janë pasanik. Ndoshta ka prej atyra nuk janë martu. Edhe jetojnë domethënë me një dhomë.
Mirë pa është bot djetarë shkencëtarë, pse për hirë shkencës, të i bojë mirë njerëzimit. Ti musliman, Allahut nëzit, nëzit në ambicjet lartë aty nuk punon. Mi bo muslimanve mirë, nuk e shefti mirë. Po ambicja jo të kryesore shka është, ta kam një shpi, ta kam një gruet mirë, ta kam një kerë. Qëtë të rria, me qa që u kry amanet jo në dunja. Shka banë të në tanë ditë në rri. Kur gjo, këshirë futbol, del hec, shkon dukon musafir, deri kur, kur plako sot përshkoj tash agji edhe, pe priti vdekin. E shfar, na shka po ma erpitije. Qfar ambicja janë këto? Tos janë ambicja, më këton. Ja, njeni ashtë i vdek në shpirtë, më thonë. Personaliteti ti ashtë i shkrim. Në kemi nevoj njerë që gjallë, shka punojnë, i andonë vetës një vi për parë, një synim qëllim, edhe punon me qëllim, du më thonë që ta arrinë, atë që një poshtu, dhe më thonë, dhe kjo e fundi për shkaqeve të mbrëshme, ashtë dhe më thonë se tek musliman mbizotron sindromi i mbisundimit. Musliman të e kanë një problem, se kur i sundon një armik, ata dhe më thonë e kanë problem se u amarin atyre, u amarin edhe të mirët e të këshijat. Dhe më thonë, ata e shofin armikun e tyre, e shofin se ashtë suprem, e shofin se ashtë i përsosur. Kjo është sindrom i mbisundimit. Ma mire kemi ne poplin tonë, mos folim ma shumë. Pra sy se kur e shef një maj fort, ja merë krejt atyre shka e në duke mendu se ata janë superior, ata janë matë mirë. E kjo sindron, do në thonë, i mbisundimit, është koncept i gabushëm, nuk duhet shumë e qenë. Ne kena parimet e tona, i kena konceptet e tona, edhe ashtu veprojnë. Përse, përket shkaqeve të jashme, do më thonë, si shkak i jashtëm i pari, ashtë e njerëzit, zakonisht gjërat i rrisin. Tho që emull, filan shtetja shumë i madhë, filan shtetja shumë ka, shumë ashtë i fortë, tepër. E kështu, nuk ka mundësi që na të ballafaqojmë me ta, nuk ka mundësi na të ballafaqojmë me këtë. Domethënë i rrisin çështjet. Mirë, ti po thuaj se filan shteti ka armë shumë, ka njerëz shumë. A ja rrove ushtritë Allahu ta xhel? A rrove domethënë armën e Allahu ta xhel? Ku janë ato? A ka mundësi ti me dal karshi luftarëve të Allahut, armët të Allahut ta xhel? Jo, thot Allahu ta xhel, "Wa ma ya'lamu junudi rabbika illahu." Thot nuk i di ushtarët e Allahut përveç Allahut xhel. Allah se që ka mundësi me ta shkatru këtë dunjon për 2 sekunda, një tërmet i vogël, ta dridh. Ku janë ato armë, ku shkuna e ushtri, kërkon? Po ti si musliman nuk dush më mbështet ashtu. Ti di se Allah se gjela është ana jote. Kemi në fjatin kalilet, në galebet, ala fjatin këthirat, në bjellnila. Sa grupet vogële i kanë mujtën, grupet e mdoj. Kur? Kur kanë qenë si në tjertë me Allah në zonë gjelë. Do më thonë se ti mosu dushpro si e pak, pakicë. Po ti e gjithmonë shumicë, se me vete e ketë, do më thonë Allahun, asë më gjithë. Po ashtu, do më thonë, shkak tjetër, ashtë se gjithmonë, jo besimtartë, e përdorin, do më thonë, muskujt e tyre, pasurin e tyre, karshi muslimanve, ose atyre dovve. Allah zë gjithë thotë, wa idu lehum mas të thatu min kuvetin, wa min ribatil khejl, turhibun e bihi adu Allah, wa adu vekum. Thotë, ju pregatit në thotë, merë një armë, pregatit një kuajt e juve, pasurit e juve, ta frigonë armikun e Allahot edhe armikun e juaj. Do më thonë që blerja armëve ashtë lejume, me blej sot mush, pse të frigohet armiku jatë. Sot sa shtetet kanë armë, plot, mirë po nuk i përdorin, mirë po shtetet i frigohen. Pse? Thojnë që ky shtet ashtë shumë i fort, ka shumë armë, nuk ka mundësi ti mi dalë balë atyre. E ato kështu i paraqesin muskujt, edhe ti kur e shef frigohesh edhe atyre, thua se mena vatana, do gjumë respektum, shka thoni ju, na që ashtu kena me bo. Jo, këtan. Do më thonë, në pyqë këto është imani jëtë. Ashtu, nuk duhet që të nënshpot një musliman, po duhet, do më thonë, t'i balafaqohet. Atër, thotë Allah zhëllë, vajnë të zberu, vajtë të teku. Nëse ju bani sabër, edhe i frigone Allah zhëllë, la e durruhum, kejduhum, sheje. Kurthat e tyre, intrigat e tyre, nuk kanë mundësi që bënë juve dam, asin sen. Po ju, do më thonë, kene me qenë ata, matë lartit. Jo besimtartë, prej taktikave, metodat e tyre, është se i studjojnë mirë mentalitetin e muslimanve. Ato i studion qeshen e muslimanve edhe ja u gjenë dopsit e tyre. Kur ja u gjenë dopsit e tyre, ato i sulmojnë. Cekët për mbretin Louis IX, mbreti i Francës, e kanë zonë mensura në Egjipt e kanë mojtë në burë, 4 vjetë. Brenda 4 viteve, ai shaka bo, ka morë ka lexu, e ka studiu mentalitetin e tyre. Nuk ka ushtru bodybuilding. Se na kur shkojnë shqiptarë në përburgës, në shaka bo ushtu në bodybuilding, ta mojë trupën. Ka morë ka lexu. Edhe e ka studiu mentalitetin muslimanve dhe e ka po se muslimani është i dop në dy çështje. Nepsh, te gratë edhe në alkohol. Edhe kur ka dalë prej burgi ka thonë, "O ju francez." Ka thonë, "Mos përgatit një ushtri të madhe mi sulmu ata, po ju përgatit një ushtrinë e grave dhe ushtrinë alkoolit." Atëherë keni me mund muslimant. Ju kur ta përgatit një ket, atëherë ju me lejnë Allah subhanahu wa taala, domethënë apo ju domethënë me atë keni mi shkatrur domethënë musliman. Do kështu kanë vepruar. Edhe është vërtet se më vonë domethënë Franca e ka marrë domethënë
Egjiptin edhe ka sundur domethënë një periudhë gjatë, sot e madje gjurmët e saj shifen domethënë në Egjipt, pra syse se sot e madje ata shkojnë mësojnë në Egjipt në Sorbon, edhe i kthehen domethënë me mendime, shka domethënë këtë laike s'kan lidhje me Islam. Shka është ilaçi i kësaj na shkurt, ilaçi i kësaj na fillimisht duhet muslimani ta din problemin. Nëse ti e din problemin gjysmën e asaj e ke zgjidh. Pra njihja apo njohja e problemit. E kur e njeh, kur merr kur lexon, mediton edhe i shikon çështjet mirë. Historinë asnjëherë nuk duhet që ta anashkalohet. Ne historinë e muslimanëve nuk e njohmi. Historinë e futbollerëve kretë e dimi, historinë e artistëve kretë e dimi, muzikantëve kretë e dimi. Kretë. Kur hash më pyet që emrat e nënave të besimtarëve nuk e di, sahabëve nuk e di. Historitë e tua nuk e di. Si ka kalu kjo më deri tash na ku jemi? Si ka kalu, ku ka qenë? Kush kanë qenë ata që e kanë sundu? Me kanë kaluftu, si janë formu, si janë shkatërru? Shka që se bebet, atëre me lejnë Allah, të zhugjer keme dit, terbija e sakt, imoni, dhe mëndon terbija, akide, besim i sakt, i drejt, ta mësoj shpimin tanë se shka është akidja, edhe si duhet që qëtë një musliman, ta në gjenë vetën krenar, të thotë qërë, para qëtë një musliman, mos thohë se unë jam kështu, po mos i vjenë turp nesër kur dalë para qëtit me thonë një musliman, pse mu frigu, po thuj unë jam, shka i e musliman, e unë se bajmë se jam musliman, du me falë namazin se jam musliman, ma se ajtë vetë del budisti, del mitë disë qendrës a gje, edhe të banë jogë, mitë edhe nuk tërprot hiq, edhe krejtë qërë të lavdojmë, pse ti mos më falë, kur vjen koha namazin, po ti e thot e lo kaza, pse, pse ki turp, s'ka nevojë, ne nuk kemi nevojë për kësi turpi, ne kemi nevojë domethënë me shfaq rritet tona edhe imanin ton. Po ashtu domethënë ajo çka duhet është me mësu njerëzit apo të rrit pa marr parasysh me mësu ambicie, me qen ambicioz. E kështu kur i mëson ti, ti i mëson kur ja lexon domethënë historinë e sahabëve. Mense me lexu prolla, prolla domethënë që e kanë zbulu njerëzit, i lexon domethënë historinë e sahabëve, u mëson atyre ambicet edhe historitë e ulemave, mi pa domethënë se kush kanë qenë ulemat, si kanë kalu ata, si ka shku për një hadith i kalon me 1000 kilometra ka hec, e ti sot si musliman nuk e ndjenje marrë me nguni ders, edhe ki makine ki kejtë mirë të dunjos. Po është domethënë ambicet edhe vedia domethënë, apo vedisimi i tyre, edukata e tyre, edhe njohja domethën si çesë ka domethën historisë edhe gjendjes domethën muslimanëve. Nëse ti kupton këto, nëse ti mëson me lejnë Allahu subhanehu ve teala, atëre ka me pas hajër. Edhe pesimizmit me u largu. Për arsye se ne jemi turnum, jemi optimista, jo pesimista. Pra optimizmi është rënë parë. Kjo është edhe thirrje e Islamit, mirë po thirrje edhe e mjekëve, se në dukun ndoshta më shumë intereson mjekësh apo thonë. Mjekët thonë mos u bani pesimista për arsye se vjen stresi. Kur vjen stresi, atëre prishni, shkatrohen se shqiptarët i tutën shumë stresit. Stres, gjithmonë stres. Me pacienti as stres kishë marrë infarkt. Ai nuk ka stres, ai ka problem. Ai është problem shpirti jot nuk ka shti qetë. Për me qetësuat, me largua stresin, ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Me përmendjen Allahut qetësohen zemrat e jo me ilaç. Elus Allahu që na bën prej atyre, të cilët e ndjejnë veten krenar e të nënshmuar. Elus Allahu që na bën krenar para qirve, mos na nënshmon. Elus Allahun që Islamin ta ngrit edhe muslimanët. Kulu qawli hadha wa astaghfirullahi wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.